Përshëndetje shenjë dashit, filloj me parashikimin e javës për shenjën tuaj, atëherë si nisë java, a? Kujdes. Kujdes sepse këtu mund të hasim në mashtrim, jo mashtrime tamam, shiko, mendoni atë lloj situate ku jeni në një ambient të caktuar, ku jepni maksimumin tuaj, por ka persona të tjerë të cilët ju lakmojnë ose nuk e duan suksesin tuaj ose të paktën përfitojnë nga suksesi juaj. Kështu të thosha, ditën e hënë, sidomos në ambientin shoqëror, po dhe atë të punës, do bëni shumë kujdes. Pse? O do kuptoni, ose thjesht, sa thuash, do të haseni, do të përballeni me persona që thjesht duan të përfitojnë nga suksesi juaj, ose mund t'ju vendosin, mund t'ju nxjerrin probleme, ose mund t'ju nxjerrin si persona të paaftë, ose thjesht do bëjnë gjithçka për të marrë ata suksesin që takon juve dhe meritat që takojnë juve, kështu që bëni kujdes ditën e hënë nga persona të tillë. Mund të kuptoni se një person që e keni në shoqërinë tuaj nuk është ai person që mendonit se ishte, do të thonë është një tratar dhe jo një person i dashamirës. Nëse jeni në marrëdhënie në çift që nuk ka funksionuar ose që sapo ka nisur, do kuptoni se ndryshe e mendonit ato si person dhe ndryshe po ju del aktualisht. Okej? Okay? Kështu pra dita e hënë për ju. Dita e martë tani, ditën e martë rikuperoni shumë shumë shpejt. Do me thënë, e merrni veten shumë shpejt, pasi kuptoni se ku jeni dhe ku qëndroni realisht me persona të caktuar ditën e martë. E merrni me njerë situatën në duar tuaja, filloni të rikuperoni me aq sa mund të rikuperoni, dhe në fund duket se çdo gjë rezulton pozitive për ju. Do me thënë, nuk ka rëndësi se kush kërkon t'ju bëj keq, rëndësi ka që ju e kapni situatën në moment dhe asgjë nuk e anullon vërtet vërtet suksesin tuaj. Në qoftë se keni pas probleme me shëndetin ose në qoftë se keni pas probleme me financat apo me reputacionin tuaj në vija të përgjithshme, duket se çdo gjë shkon në vendin e vet. Pra, çdo gjë do rregullohet dhe do rikuperoni shumë mirë ditën e martë nga çdo problem i mundshëm që mund të kishte dalë ose mund të ishte prezent aktualisht në jetën tuaj. Dita e mërkurë ju nxit edhe më tepër për të vazhduar përpara. Do të thonë është ai momenti ku reflekton mbi gjithçka që ka ndodhur, e flë mendjen dhe e kupton që disa gjëra nuk ndryshojnë dhe nuk mund të ndryshojnë, dhe se sa më shumë të rishe të vrasësh mendjen, aq më keq është. Do të thonë dita e mërkurë është më tepër një ditë që ndikon tek ju në aspektin psikologjik dhe ju nxit për të marrë vendime të rëndësishme. Do të thonë të paktën ju shtyn që të ecni përpara në çfarëdo lloj fushë që sa thuash po i merrni gjërat pak me jo me qetësi, por që sa thua po i zvarrisni pak gjërat. Atëherë nuk është momenti më për të zvarritur asnjë gjë, është momenti thjesht për të ecur përpara, kështu që kapni momentin dhe vazhdoni përpara, çfarëdo gjë që është humbur, nuk mund të kthehet më dhe thjesht mësoni nga gabimet tuaja, por ama e vetmja gjë që është e rëndësishme ditën e mërkurë është të qartësoni mendimet tuaja, të kuptoni këto që po ju them dhe të ecni pra të vazhdoni një hap më tutje. Ditën e njëjtë tani, ja ku jeni, mundet janë të pafundme, asgjë nuk ju ndal, jeni të pamposhtur, sidomos përsa i përket ekonomisë, financave, po dhe studimeve, po dhe çfarëdo gjë që kërkoni të arrini, sidomos ju që jeni më tepër të përfshirë në çështje ekonomie, financash, bankash, kontratash të rëndësishme që kanë për bazë ekonominë dhe financat, një bashkëpunim i rëndësishëm. Pra gjithçka që varet prej jush ose që varet nga ju dhe që duhet realizuar me SSB-n, ju jep mundësi të pafundme për të realizuar, gjithashtu mund të gjeni zgjidhje të pafundme për problemet caktuara që keni. Pra çdo gjë varet nga ju dhe keni ju në dorë rezultatin e çdo lloj problematike të caktuar. Nuk ka asnjë problem pra që nuk mund të zgjidhet ditën e njëjtë për ju. Ditën e premte jeni të sinqertë me veten dhe me të tjerët. Nëse ka gjëra që nuk ju pëlqejnë tek të tjerët, jeni të sinqertë me ta dhe ua, përplasni fytyrës, domethënë shikoj se kjo gjë s'më pëlqen, këtu merr fund sepse 1 2 3 4 5 gjëra, ose nëse doni gjithmonë domethënë duke përballë me palën tjetër, nëse do doni që diçka të funksionojë, atëherë dua bëni të qartë. Nëse doni të funksionojë diçka, atëherë do ecë sipas ritmeve të mia dhe jo të ecë sipas ritmeve tuaja. Dhe duke qenë se do jeni të sinqertë sikurse tash me veten tuaj, mund të jeni dhe në të fazën ku e pranoni përfundimisht që nuk jeni mirë në një marrëdhënie në çift, nuk jeni mirë në një marrëdhënie ose në një bashkëpunim, dhe këtu i ndani pak shapin nga sheqeri, okay? Por që në vija të përgjithshme, kjo është dita e premte për ju, dita e shtunë tani,
Ditën e shtun kujdes sepse tundimi do të jetë i madh. Këtu më tepër do bëni kujdes ku? Në investime. Në qoftë se vjen dikush dhe thotë, "Shikoj se unë mendoj se kështu do ishte mirë, po kam nevojë për ndihmën tënde, a nuk e di se çfarë?" Mendohuni mirë pasi jeni hapin e radhës. Okej, okay? Domethënë mos u nxitoni sido që të jetë. E njëjta gjë vlen dhe sidomos vlen për marrëdhëniet në çift. Kujdes nga persona që vijnë tani në jetën tuaj, ju joshin jashtë masë shumë, po s'do të thotë që premtojnë për sa i përket të ardhmes. Kështu që mos ju futeni te lasheve, në qoftë se nuk kërkoni diçka të përkohshme, sepse normalisht dihet, është diçka e përkohshme dhe nuk është diçka afatgjate. Njëta gjë vlen për bashkëpunimet. Për sa i përket ditës diel, ju shikoj të trishtuar. Atëherë, çfarë ndodh? Keni shumë mundësi për të zgjidhur çështje praktike të jetës tuaj. Puna, financat, një kontratë që duhet ta kapni, një marrëveshje që duhet të bëni, gjëra të tilla zgjidhen shumë kollaj. Çështje që ka lidhje me çfarëdo lloj shkrese, notariale, studimesh, e të tilla gjëra favorizojnë, por për sa i përket jetës tuaj sentimentale, po shikoj që këtu akoma po vuani, akoma ka gjëra të cilat duhet i ndryshoni, duhet i sistemoni. Kështu që thirrini pak mendjes, shikoni se ku jeni, çfarë ka realisht rëndësi për ju. Nëse nuk doni më lidhje kot të përkohshme, atëherë jepuni fund. Nuk ju detyron askush të dini të njëni persona të angazhojeni me ta nëse dini që nuk ju ofron diçka afatgjatë. Kështu që nëse ka një fushë në cilën duhet të punoni akoma, është fusha sentimentale, por në vija të përgjithshme kjo javë më pëlqen sepse jep mundësinë të sikurse tash të zgjidhni shumë probleme praktike, por edhe të kapni mundësi shumë të mira, që do të jenë edhe madje me afat goxha të gjatë për sa i përket ardhmes.